Përshëndetje, sot po përgatisim një ëmbëlsirë tepër të mirëqeshme. Për pak minuta, ëmbëlsirën e keni gati me peta të gatshme, të blejme, por që bëhet shumë e sheshme. Qëndroni me ne. Po filloj me përgatit kremin për mbushjen e ëmbëlsirës dhe këtu kemi 3 paqeta shllak krem nga 36 gram. Dhe vazhdoj me përgatisim shllak kremin pra pluhur për përgatitjen edhe mbushjen e ëmbëlsirës. Në vend të shllak kremit mund të përdorni edhe krem hopla për ëmbëlsira ose ndonjë lloj kremi tjetër 500 ml. Unë po përdor këtë sasi të shllak kremit, një paku sheqer vanilje. Këto janë përforcues për shllak krem që përdoren për shllak ëmbëlsirat, do me thonë e mbajnë kremin pak më të fortë, jo të zbutet edhe të shkrihet shpejt. Përforcues kremi ose përforcues shllaku, edhe tash unë po ja hedh 2 pako, mandej shtojmë 250 ml qumsht i ftohur. Në qoftë se nuk gjeni përforcues, atëherë i shtoni 200 ml qumsht, mirë po e kontrolloni ju pra ëmbëlsirën. Mund të përdorni në vend të shllak kremit, pra thash edhe krem hopla 500 ml, vetëm se rrehni me mikser edhe shumë shpejt e keni gati. Vazhdojmë kështu, e rrojmë me mikser derisa të formohet ky kremi kështu i trash edhe që qëndron. Pasi kremin e kemi gati, unë kam e përdor për mbushje edhe banane. Dikon rreth 5 banane, po e shikoni ose 6, i ndani në pjesë të vogla. Mund t'i shtoni te kremi me një herë, por unë kam vendos që t'i bluaj kësaj radhe edhe në blender. Nëse doni vetëm kështu i shtoni te krem shllagu, i përzini edhe pastaj bëni mbushjen e ëmbëlsirës. Unë shtova edhe 2 deri në 3 lugë të gjellës me lëng limoni ose më pak se gjysma e limonit. E shtrydhim, shtojmë tek bananet, i bluajmë me blender, pra i kemi blendu dhe siç po e shikoni është formuar edhe një puri nga bananja. Shikoni, pra është e butë. Pastaj bananet i shtojmë te kremi i përgatitur më parë. Pra thash mund t'i leni edhe në copsa të vogla, por mundeni edhe t'i bluani kështu. I përzim e mandej vazhdojmë i përzim edhe me mikser, edhe do t'na formohet pra një krem pak më homogen, përzihen përbërësit më mirë, shikone, edhe formohet kremi më mirë. Pasi ta përzim për 2 minuta 3 me mikser, shtojmë çokoladë gatimi të shkrirë, pra nga e bardha, dikon rreth 150 gram çokoladë të bardhë të gatimit. E shkrini në val, pra, apo në avull, edhe e përzim me mikser. Kremin për mbushjen e ëmbëlsirës e kemi gati. Dhe unë ju garantoj se edhe kjo recetë bëhet shumë e mirë edhe e sheshme. Nëse doni me shtu diçka më shumë te kremi, mundeni me shtu, pra nëse doni, sipas dëshirës suaj, po unë nuk po i shtoj asgjë, vetëm po e bëj mbushjen me këtë krem. Tash vazhdojmë edhe marrim petat e gatshme. Përgatitet shumë kollaj, shumë lehtë, provoni recetën, përgatitni për çdo festë një ditë përpara, pra në mbrëmje të nesërmen e keni gati, ose për 3-4 orë, nëse e leni në frigorifer, pra do ta keni gati shumë shpejt. Vazhdojmë e shtrojmë shtresën e parë. Pastaj shtojmë nga kremi i përgatitur, gjithashtu duke formuar shtresë pra me krem. Pasi ta shtojmë kremin, vazhdojmë edhe shtojmë e vendosim edhe pjesën e dytë të petës, pra petat të gatshme, këto me €1 besoj që i gjani, do më thonë 3 kate, do ta bëjmë ëmbëlsirën. Tash edhe petën e tretë, edhe po shikoni se ka ëmbëlsirë shumë, bëhet ëmbëlsirë për krejt mysafert. Kështu duke që është e vogël, pra masia e
ëmbëlsirës, por unë ju them se nëse e provoni kështu edhe e ndani në pjesë të vogla, siç do ta ndaj unë, do të ketë për dikon rreth 28 persona. Tash vazhdojmë kështu, e përfshim tërë sipërfaqen e ëmbëlsirët, edhe skajet e ëmbëlsirës me kremin e përgatitur. Pra lyhet mirë dhe pasi të lihet mundeni me shtu mbi çfarë të doni ju, mund të shtoni arra, mund të shtoni rrusht të thatë ose diçka tjetër, pra të gjithë pjesët edhe përbërësit e tjerë mbeten zgjedhja e juaj. Ëmbëlsira është gati, edhe po ja bëj kështu pak, nëse nuk doni me i shtu kur gjo, mundeni vetëm me lanë kështu të bardhë. Anash do vendojmë arra të bluara për t'i dhënë dekor edhe shije pak ëmbëlsirës. Mund ta mbuloni edhe me arra nëse doni, tërësisht ëmbëlsirën. Kështu pra, shumë kollaj është në këtë mënyrë. Mbi po i hedhi pak kokos, edhe nëse ju gjindet në shtëpi, mund t'i shtoni edhe pak çokoladë gatime në rinde. Do me thonë kjo është si pas dëshirës. Ëmbëlsirën tash e kemi gati, unë do t'a lanë në frigorifer që të ftohet për 4 orë. Mandej mundemi me provu edhe me pa si është bërë nga brenda. Provoni recetën sepse ja vlen dhe ka për shumë persona. Është kështu nga madhësia e vogël, por ju them se ka për të gjithë. Dhe tash pasi që e kam lanë me uftof, po vazhdojmë po e ndajmë në pjesë të holla. Pasi që për festën e Bajramit përgatisim edhe shumë ëmbëlsira të tjera, mjafton një kulaç si ky këtu për ta provuar recetën. Pra, kështu e ndani ëmbëlsira në pjesë më të vogla, edhe për të gjithë mysafirët do të ketë mjaftueshëm. Është një ëmbëlsirë e lehtë e shpejtë e përgatitjes, për pak minuta e keni gati. Mirëmbëjtje deri në recetën tjetër të radhës.